Sigal Prishtina zhvilloi stërvitjen e fundit në pallatin e rinisë dhe sporteve në Prishtinë para nisjes për në Samakov të Bullgarisë. Kjo stërvitje prishtinazve ishte e veçantë pasi të pranishëm në palestër ishin edhe tifozët plisat, të cilët kishin ardhur për të motivuar lojtarët e tyre para ndeshjes së dytë finale ndaj Rilski Sportis. Atmosfera në kampin Bardhëkaltërt ishte jashtëzakonisht pozitive para se të udhëtonin drejt Bullgarisë. Trajneri prishtinazve Marian Ilijevski e ka cilësuar ndeshjen e dytë si shumë të fortë, duke thënë se presioni është mbi skuadrën e Rilskit. Tashmë nuk mund të përmisohet asgjë, pasi në këtë ndeshje vendoset gjithçka. Kemi përmisuar gabimet nga ndeshja e parë, që shpresoj që nuk do të na paraqiten. Presioni është mbi Rilskin. Do të doja t'i japim fund këtij cikli në Ligën Ballkanike me fitore, por mbetet të shihet se çfarë do të ndodhë. Do të jetë një ndeshje e fortë. Ne jemi të kompletuar për këtë ndeshje, është shprehur Ilijevski. Motivimi nuk mungon as të kapiteni Edmond Azemi, i cili beson se do të arrin fitoren në ndeshjen ndaj Rilskit. Po, ne besoj që kemi ekipën shumë më të mirë se Rilski, e kemi shikuar gabimet tona dhe që këto gabimet e kemi përmisur në stërvitje. Është një përsim shumë e vogël, por edhe dy pikë shumë do të thonë në basketbol. Na normal që jemi përgatitur edhe atje do të luftojmë për fitore. Nga ana tjetër, MVP-ja e Ligës Ballkanike Dardan Berisha shpreson që trofeu i Ligës Ballkanike do të vinë në Kosovë. Ai thotë se motivimi për këtë ndeshje është shumë i madh duke shpresuar në fitore. Po shkojmë atje në Bullgari për me fitu, e presja nuk është shumë e madhe, jena të shumë motivuar për me fitu, e dim çfarë vlere ka kjo lojë. Kështu që s'po mënojmë për ato dy pikë që i kena përsi, thjesht po shkojmë atje për me tregu lojën që fare na di me bo, po besoj që kena me lujtë ma mirë së në Prishtinë, edhe për shkak që kena lujtë mjaftë dopt këtu, kena fitu, kështu që po mëndoj që kena ekipen ma të mirë, e meritojmë për me fitu Ligën Ballkanike, edhe pëse s'ka me konsh letë, dhjetë që Rilske është një ekip shumë e fort, edhe që është në formë shumë shumë mirë. Të kujtojmë që Sigal Prishtina në ndeshën e partë të zhvilluar në kryeqytet ka arritur fitore me rezultat 72-70. Ndeshja ndërmjet Sigal Prishtinës dhe Rilskit do të zhvillohet të mërkurën me fillim nga ora 18:30.